Nën gada! Përshëndetje, po ndiqni Virtual Words me mua Jeta Kasemi, do të ndjekim së bashku reagimet e fundit në rrjetet sociale. Ditën e sotme, Ramush Aradinaj, kreu I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, e ka kaluar në Tiranë I takim në fak zyrtarë së bashku me kryeministin e Shqipërisë Ilir Rama. Të dy së bashku kanë dhënë edhe këtë foto dhe një mesazh nga Aradinaj në llogarinë e tij zyrtare në Facebook, ku shpreh se është një takim vëllazëror mes tij edhe kryeministrit Ilir Rama. Ndër të tjera, ai shtoi se kanë diskutuar për zhvillime që po kalon Kosova, Shqipëria dhe rajoni. Ai shton se I ka kërkuar Kryeministrit Ilir Rama që në të gjitha nivellet e bisedave me faktorin ndërkombëtar dhe kombëtar të ndihmojë në tejkalimin e sfidave që Kosova ka dhe të përshpejtojë integrimin e saj. Et voilà edhe nga Besnik Bislimi I cili ditën e sotme është në Francë. Shohim së bashku këtë imazh në ekran, është një foto nga Nol Nushi, një element politik në Kosovë I cili ka bërë le të themi një humor dhe ironi pikërisht edhe me postimin e vetë Donika Gërvallës e cila postoj një imazh të flamurit francez së bashku me shprehjen et voilà dhe Nol Nushi në fakt e ka krijuar në këtë mënyrë duke thënë e valla. E valla sot në fakt Besnik Bislimi është në Francë dhe ka vendosur të udhtojë drejt Parisit ku gjatë qëndrimit do të takohet me sekretarin e shtetit për çështjet evropiane të Francës, diplomat nga shtetet anëtare dhe deputet të parlamentit francez. Ne jemi në pritje në fakt reagimeve të tjera apo edhe informacioneve të cilat do na vinë sipas kësaj vizite të zëvendës kryeministit të Kosovës. Ndërkohë, përsa I përket zhvillimeve të cilat vijnë nga Kosova, është ambasadori gjerman Jon Rod I cili ka shkruar përsa I përket edhe miratimit të rezolutës për Kosovën nga Parlamenti Evropian, të cilët e cilësuan sulmin e 24 shtatorit në banjë si një sulm terrorist. Rezoluta e Parlamentit Evropian për situatën në Kosovë pas sulmit terrorist në banjës, si që tha dhe kancelari Scholz, ne kërkojmë hetime intensive dhe kërkojmë nga Serbia të bashkëpunoj në hetimet e ullhequra nga autoritetet e Kosovës. Gjithashtu, nënvizoj nevojën urgjente që të dyja palët të zgjidhin konfliktin, ka shkruar Rod duke shpërndarë një postim në X nga eurodeputetja Viola von Kramon për këtë rezolut. Von Kramon tha se rezoluta kërkon nga Bashkimi Evropian dënimi më të ashpër të mundshëm të sulmit ndaj policisë së Kosovës nga para ushtarakët e ullhequr nga Milan Radojçić. Hetimin e sulmit në banjës nga autoritetet e Kosovës me mbështetjen e Bashkimit Evropian, Serbia të bashkëpunoj pa kushte në hetim, plani kontrollit të këforit për veriun duke përfshirë përforcimin dhe shtimin, përshkallëzimin në veri dhe kthimin në dialogun e ullhequr nga Bashkimi Evropian, zbatimi të gjitha marrëveshjeve të kaluara përfshirë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në fakt, këtë informacion mund ta shohim edhe në disa postime të tjera të cilat na vijnë nga Parlamenti Evropian. Dhe në fakt ka pasur reagime edhe nga zëdhënësia e Parlamentit Evropian dhe gjithashtu nga eurodeputeti Vladimir Bilçik, I cili është raportues për Serbinë në PN në Parlamentin Evropian. I cili ka shkruar se ne kemi nevojë për një hetim të plotë të sulmit në Banjsk dhe dhënien e drejtësisë. Beogradi dhe Prishtina duhet gjithashtu të kthehen në një dialog pajtësor dhe konstruktiv të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Por një zhvillim tepër rëndësishëm I cili na vjen pikërisht nga Parlamenti Evropian është edhe ndarja e çmimit Sakharov, një çmim më I larti për të drejtat e njeriut, I dhënë Mahsa Aminit dhe lëvizjes në Iran grua jetë liri, që u krijua pas vdekjes së Aminit. Amini, një kurd iraniane, vdiqë në Teheran vitin e kaluar derisa përmbaj nga policia e moralit në ndryshime për shkeljen e rregullave përveshjen e hijabit. Nominimi I Aminit dhe lëvizjes është njohje përpjekjeve të tyre të guximshme për të kërkuar të drejtat për gratë, është cilësuar nga kryetari I Komitetit për Çështjet Jashtme të Parlamentit Evropian. Dhe është një moment I cili po diskutohet masivisht edhe në rrjetet sociale. Seanca plenare ditës sotme në Kuvendin e Shqipërisë u pezullua si pasojë edhe e kaosit të krijuar në të. Kanë qenë deputetët opozitarë të cilët vijuan në bllokuan foltoren, ngritën karriket sipër tavolinave, përpasojë dritat e sallës së Kuvendit u ulën e kështu ka vijuar edhe dita në këtë seancë parlamentare të sotme. Por në fakt ka pasur shumë reagime në rrjetet sociale si pasojë edhe e këtyre zhvillimeve të fundit që na vijnë nga Kuvendi I Shqipërisë. Si shpjegohet që një grup deputetësh mbajnë peng në Kuvend, ka komentuar dikush në rrjetet sociale.
Në fakt është një pyetje që është ngritur për gjatë ditës sotme. Jo 97-ën, krijojnë destabilizimin e vendit që përgatitet për në bashkimin Europian. Njerëzit në fakt janë të shqetsuar kur shohin se teksa po bëjmë edhe përpjekjet për të antarësuar drejt bashkimit Europian, ka ende situata të tilla që ndodhin në fushën politike në Shqipëri. Basha ka frikë errësirën, ka komentuar dikush tjetër, duke bërë edhe batuta prej fakti që në sallën e kuvendit u ulën dritat. Ndërkohë dikush tjetër ka shprehur se Saliu është errësira e politikës. Për të përfunduar me këtë koment, në vendin tim, në vendin tënd, një i çmendur, të tërë i çmend. Dhe ku krye bashkjaku i Tiranës, Rion Velia, i ka dhe themi përuruar edhe shtetasen më të re të Republikës Shqipërisë. Në një ceremoni të betimit të saj, bëhet fjalë për Alicia Paljevic, me origjinë Ulqini dhe e rritur në Francë, është konsideruar nga Veliaj si krenaria e kombit tonë, një atletë fantastike për tjere në ekipin e Lionit, që tashmë është jo vetëm me gjak, por edhe me nën shkrim shqiptare. Ndërkohë, një video virale në rrjete sociale tregon presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden në vizitën e tij në Tel Aviv ditën e mërkurë, dhe teksa i po largohej, në fakt shumë njerëz kanë komentuar diçka që e kanë konsideruar të çuditshme. Është prezenca e sekretarit amerikan të Shtetit Anthony Blinken, i cili ndodhet pas krave të Biden dhe vëzhgon gjatë gjithë kohës. Ky moment është bërë viral dhe është bërë mjaft humoristik në pikpamin e përdoruesve të rrjeteve sociale. Shumë njerëz kanë pyetur veten nëse Blinken qëndron aty për të siguruar që Biden është mirë apo për të dëgjuar me detaje se çfarë po thotë, por nga mënyra se si ai po vëzhgon kanë dalë edhe në aludime të tjera. Ndërkohë, një video tjetër shumë interesante e postuar në vetë platformën e tij sociale. Bëhet fjalë për Mark Zuckerberg, drejtorin e kompanisë Meta, pronarin e kompanisë Meta, i cili në të cilën bën pjesë edhe Instagram, ka postuar këtë video ditën e sotme, ku shohim një bashkëveprim të tij me të bijën, dhe jo vetëm, por gjithashtu edhe me syzet Meta të inteligjencës artificiale. Ai pyet nëpërmjet syzeve Meta se si mund të bëjë një gërshet në flokët e të bijës, e teksa ai është duke kryer gërshetin, audio e ndjek gjatë gjithkohës duke i dhënë edhe udhëzimet për kace. Kjo është edhe teknologjia e fundit që përfshin edhe inteligjencën artificiale dhe që supozohet të ndihmojë për ta bërë jetën e njerëzve sa më të thjeshtë dhe më praktike. Të paktën këtë ka dashur përcjell Mark Zuckerberg në videon e tij, përveç se të reklamojë edhe produktin e fundit të tij. Send a photo to Priscilla on WhatsApp. Dhe me këtë video nga Instagrami i Mark Zuckerberg, e cila ka marrë në fakt me miliona shikime dhe like, ne kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Ju rikujtoj se mund gjeni në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në web faqen tonë abcnews.al, ku do gjeni këto lajme por edhe shumë të tjera nga vendi, rajoni dhe bota, si edhe mund të na gjeni në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Nën gada!